Ec, ec, ec. Pa, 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 pa. Ja, fantazi ka ka, fantazi. Pa, që cilë, ku me, që cilë ko, edhe me pas dy, pse ne këshim që? Ja, fort e mirë. E pja që atë. Po, ta qasë cigare, po kom qef. Që? Jo, kjo s'është. Po, që pak? Jo. Kjo është për... Ku i lash, mëre? Jo, s'është as kjo. O, që, që të, që të i lypë. E, që pak? Ha, që shkrep, po, gjatë veç nëse. Jo, moj që të bre? E, Prit. Po s'pas ta cigare, hajt ta qes, ta qes ta gjitha cigare, kom qef. Ani, hajde, i. Aso, aso, kë... Aso e lëkrema? E, që, që gjema, që që kjo është lokali? Po. E, ta keni me dije qirajën s'kam qef me ma vonu edhe nuk du me pas probleme. Hiq, pa gajle rri për atë punë, hiq mos tani. Qa është është, s'ka. E, mirë shumë, asë që boll ti qashtë e. Dhe. E, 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 s'du me pas do me thonë probleme, për fillim e keni gjysën e qirajës, jo gjysën one. Super. E, po. Këqyrën për të, këqyrën. Po, në të. E, mashallah po e vinë. E, a jeni marrë ju me naj sen, a keni po të shka? Po, po, po. Po, po, po. Unë jo marrë me politikë. Mirë na edhe tash, po në Facebook ma shumë. Në shkurt kandidova në zgjedhje për deputet. E mora numrin 69 në listë. Thash është një numër që e përkrah populli, e dojnë këtë numër, po s'u bo. E, një herë u bo, tane qëtën që jo, apet u bo, na si përfundim nuk hina. Po kandidova tane për asamble. E mora numrin 10, se unë jam fas i Juventusit. Shpirti më shon mas Del Pieros. E mora numrin e Del Pieros. E shkova na për shokë, na për familjar, po s'u bo, një 12 vota i mora kejt, po. Qa me bo? E, këto zgjedhjet e fundit kandidova si kandidat i pavarur, po s'po kallzoj sa vota i mora me qëtë kafe, inshallah po bëhem i dalit e qyrë se politikë se deshte. Po. E, a i bo ministër ti? Jo, jo, jo. A, a, s'one si më bo. Që shke bo? Që shke? E, zavendës ministër? Jo, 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 jo. A, a s'one, a s'one. Ashtë, jo, ashtë. Se boj. E, e, deputet? Jo, bre, jo, jo, s'ke e shkrume, qa me bo? A, ja, s'one, Te. si më Ashtë, s'je bo. E, asambleist, a e bo? Jo, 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 jo. Ja, s'one, a s'one. Edhe të e politike mora? A, ja, ja, është kështu me bo muhabet. Po, dhe, po, ane, ane. Që më bo? Ti e tjetëri, me shka e morë? Tjetri, Ty, ty. kuj ty, ty. O, ty. A, une? A, po. Po, Une, une jam marrë me organizata jo qeveritare, me OJQ. A me te, i kena bërë do par projekte, jena kon me këtë organizatën tonë, të ishin kena pas problem me këta të rektorit, su përshtatshim na mes veti, e të më tha more ky kryetari, që ky i digesenët, tha merre tha një ngjyrë bardh, e futja fytyrës tha rektorit, babada! Thash pse tha demek me metaforë, Edhe na zbardhe fytyrën. E të më pëlqej fort, te marr rektori si del aty te dera, veç te marr ngjyrën e bardhë. Shllap fytyrës, shllap. Ma, pe djalë, më. Prej asaj dite kur ditë bardhë mos kum pa. Tani baba tha, djali jam tha, më dha motiv, tha ti dush me qenë një organizat me motivu të rinjet. E çela qatë organizatë, 25.000 euro i ku marrë. Jo, jo. Pasha zotin, 25.000 euro i ku marrë. I mora 25.000 euro, e bona projektin, tani veç kur t'ja nisën me më thirrë në telefon, tha, tha, ku projekti, ku janë tha fakturat, ku janë fakturat? S'ku, s'ku marrë faktura. Jo, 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 ai- ai mund të thë, ku janë Aty, fakturat, aty. s'ka, po, po, faktura 500 euro harxhime. Tash du të m'i kthy 24.500 euro. Inshallah po na do me qitë kafe. Po, po, dobla këtu. E shka bën ti aty, a shtron një asfalt, apo? Jo, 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 para asfalt, jo, veç tjetër shka është. E, mirë një me banesa, diçka. A, jo, jo, me banesa, jo, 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 ke tjetër shka. Gjyron e sputën ashtë, a? Jo, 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 spote, jo, be, ke tjetër shka është. E shka është? Me projekte mirë, me bëjmë do farë projekte. Kur gjë s'është ajo që? E, ke i shumë punë e mirë, veç që nuk për marrë vesh a o që ke o i që. As nuk e marrë vesh Allah. Se... Ti tjetri, që a ke tjetri. diçka me ty? Ha, po, çu, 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 ma vene, si jam pi. Kush me dalë shu Me tu na çtu, ti kallzoj. Çu na djali. Ku, kush u? A, që He, e me që tu. Kallzon që po. U, vetëm. Fal. Allah i la ule. Po. Unë jam aktori i filmit, teatrit dhe televizionit. Ah, këshyre, pos, bëja asqeri ju më konë. A s'do të me kon ti i bukur, a? Bukuria qëndron brenda shpirtit. Kam luajtur në filma. Aktori diplomum. Filma, shfaqje. Shtatë herë kam luajtur rolin e rojës. Rahmet Abazi ben ben që e ku e ki. Faleminderit. Po gët ju përshtaças për shkak fiziku regjisorëve. Kam aplikuar në shumë audicione. Kam aplikuar për rolin e djalit, babës, tezës. Besa ta kam luajt nanën një herë. Ku në benuna në unë punë. Po, jo, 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 jo. E, Për personazh, personazh. Keq kuptim, keq kuptim. Rolin e ka lyt kyt nonës. Kam aplikuar, kam dërguar 100 emaile, po kot. Po, po, tash me thonë ashtu se çe preket, e ndjeshëm është ky. Gjithmonë futem në email dhe s'ka asgjë. I mirë. Besa, besa një herë më thirrën me luajt me një reklam. Me hë, rol serioz, pagesë e mirë. Shkoj në xhirim, i pregaditur, e shoh një dritë kuqe. U ndeske, u fikke. U nalke, u shuke. Hmm, thash do e rregulloj. Pa i penguar, pa pa pa, ja u nala. Hi unë me gjithë vrullin tim, rrëpapap. Ta bëj rolin? Ma be, ma be, Thash, ma be, be se thash, ti be, mos e e ndjeshëm, thuaj, be, ma mos e- be, ma be. Ja u kisha dalë kamera. Që? Qysh? Dele regjisori të më rreje të më vërtit jashtë, majmun, ku më e këtu? Mos gjera kurma, mos luj, si e. Veç ishalla me qitë kafe, po na i dënë se kërka e çka orti. Dekt. A, ma, ma se ka këtë cirkoz, apo që është me na bo humor që aty pak. Ha qu. Hajt, hajt, s'na, hajt, s'na me kesh. Ja, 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 s'moj, s'o, s'o të ota, ja, s'çfarë. S'na mre me kesh. Jo, mre, s'moj, s'bohet. Hajt, koj, bro, koj, që të koj. Po, se ka me pullën e, ka e kesh. A s'ka ka aktor, bro, heq. Jo, aktor jam aktori, diplomuar. Shoh, ha? S'ka ka heq. E qështu po me do me thonë, atë? Po. Po, qiron, s'du me ma vënu. E ditën e mirë. Po, kryt. Hajde, ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Fëmijë majmon bre, fëmijë majmon. Të losom, të losom fëmi. Kush? Ja, e mirë ke. Kush e mirë? Qa ajo? E, Mu më pëlqej ky ky tjetri, ky me mjekër. A, me mirë. Si baba dimër u do këtë, çfarë? O djem, a, a u qumë, hajde, hajde gjallnojmë diçka, bojmë diçka. Djen. Jo, pedene që me organizatë e kum bo mot. Mu të kishe bu. Bërlla, kej. E, nuk kisha pas qef me majtën e kuletën, edhe majete. Po, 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 po. E, ja, diçka. Ke, për fillim, s'e kisha majtën e. Ja. Na, shtë si të hec puna pak, të ne marrë unë e kuletën, punoj, po, artist, Ah, okay. merë aty kuletën. E ndreqa. Çka ndreqe, Çka me? ndreqe? Sati. Kush ta bën Kuna i byna, kush ta me ndreqa? Po i prish të shkon. Merë me kuletën. Pa dhe e marrë në kuletën, be, pse? Shej, kuletë ma. Qa? Jo, mërë çfarë, jo më përshurën të kejtë e lone. Je, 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 je. Ma Je. ba dhe provoje njerëz të zbot nomi. Kush? O, eq, unë e lo pshurrën të ketë, eca. Kuletën mu. Pshurrën ta, hec. Veç një e kuletën qëtu, e pas kelon, hec. Hajde, hajde. Hec. Hajde, mor. Hajde, lene ju, esni, unë e moj. Po. O, djem, o, djem, o, djem, kadal, e, çfarë të mërez, merrëm vesh, kadal. O, artist, hm. ngom. Merre kuletën, provoje. Kë hera parë është interesant. Dora po shkon hollë që po thotë kë. E, që po thotë kë, shumë hollë shkon. Mandej të bëhet bajat edhe e marrim na tjerë. Po. Provoje, po që s'ta don hiç, që s'ta merr menja, hec pshurrën të që dera hec. Jo, a Pa, që s'ta merr menja, që, që ky harroj me thonë, që s'ta merr menja, hec, le pshurrën të. Jo, jo, ju esni, unë e moj. Po more. O, djem, o, djem, ej, kadal bre, o, por zotin, hajde bre që... Uf, hajde bre, hajde, dofte, hajde poshi, hajde, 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 për hajde, për hajde, për hajde, për hajde, hajde, për hajde, hej, hajde, të pim në sena, gjallë në të... Që ka një kafe, ja qeso. Unë e qeso. Ja, kafe, ja, unë e qeso. Se ka da. Dhe ma, do të kafe, ta do të do të Shumë në ka dal. E he, e he. Se preka, se preka, se preka. Oha, U nale. nale. A në mos e bëni të madhe, prit, mos lëvrit. As pim kafe hiq, kështu. Ja, ja mas edhe dje i kum pi dy copa. Dy kafe? Po, Vesh dje, dje. e me ka një pe pim, ha? Ha? E pim ka një. A po, Hajde, a pi bën të na të rimas. hajde, Po, hajde na të rrim gati, kështu. Mos me... Fillim, pe. Do do zirë, losh, kam do zirë, veç ku do nas. A mund ta ka Po, jo, me lojë, ju vetë pa gjani, e, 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 Po, e, e, merre. Ta shumë këtë qërë. Rryu, ky, ane. Se edhe i dhune këto mas, por Po mos e dhes në era të. A mo, ta po. Shone ato do nalë, të prek. Ka, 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 o, kafe miro djallë. O, ka... Po. Po, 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 po. Gimoka. Kafe italiane. A. Që, mene, që të ka një kafe, mos e veç që të aparati. Hec bre, hec. Pa, ulëm na që të. Tërë zjarë fiksa. Ullë bre. Sa është jam qef kofe? Pa, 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 pa. Ah, gëni vit që ta shfar bicit furt, ku më jam kallzu. Eh, a i qitë sheqera? Po, po, krejt, krejt. Ket ket hazër e ke bo? Po. E bravo. Gënë t'jau kallzoj një vit. Hajde. Hajde. Kë? Po quhet një ditë një farë ploku me një super ndorë. E, e mshoj ke banderit. Bam, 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 nata po vjen një borë. Tra, tra. Që e të bo e rënd, pi thët ky burri. Hm? Ky ploku. Tha, që valla e të re banderin. Pe vetë ky burri. Pse? Ky ploku tash. Tha, pe re me mort ujt ma shpejt. Burri knej. Tha, a ko, tha, në mundësi, tha, me arë me marre, tha, bankomati mu me më qitë pare. E me me e me atë plokin çka ndodhi me atë plokin? Po bankomati. Ai ploki, e ploki që u më tani. Po, plokin bankomat. Atje u kallzoj edhe një. Hajde, hajde, hajde. Kjo që qëz. A, hajde. Hajde, se bira i kishe. A, cirkoza. Çka është një sen që i ka 10.000 njerëz mas veti, edhe s'mundet me mërri. Kjo, po, 10.000, a? 10.000 njerëz për mas. 10.000, Sa 10000 veç? 10.000, Kjo bre është... 10.000. E, hidrofor. Jo, Jo, jo. jo, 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 jo. Ë, Oh, bandera. o, une me, o, majmun, une, une. A, a, më Ë, a, kallzona pe, jo, s'pe di. Deputeti. Kur ta rasi shpull... Ani, ani që, u, atë ju kallzoj, çka i ka thonë Trumpi Madurës, kur e ka arrestu. Hajde. Ta arrestojnë më Madurën, da, pe bin në Amerikë. Pja bo Trumpi Madurës. Ma, duro pak, duro. Kur ta rasi shpull, Hada, mund hada. për shesh ti bëjnë, majmun! Ani, Ti ko ke këtë lok, po sa jam nisë me minë qef që djali mirë? Ti, pe di që ka fol Trumpi ka shtëpia, majmuni, majmun. Merre këtë kafe, merre këtë kafe. Kërkoj ta rrallë si shpull. Majmun. Kafe, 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 kafe kite. Të daj. Majmun. Majmuni, majmun, majmun. Te peti që e ka thonë Trumpi, Trumpi, ma dorën. Mami që. Ma dorën, ami. Edhe shumë të këqija e kishe qitë. Ku, kush, majmun. Ja marr dorën, merre. Merre këtu. Majmuni, majmun. Po, robe, beli. Që çfarë robe më që ka shtëpia u kry më ti që ja pro më. Çfarë robe be po mirë tha që i ka mu e pagu me rata, shumë mirë tha. Po more qysh ja po po. Hello. A, hello. Hello, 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 hello. Hello. Have a shit please. Hello. Hello. Ule çati, ule. Hello, hello. Majmun, majmun, majmun. Cash, edhe merre porosin. Cash, cash, cash. Hello, hello. Urdhnani. Bana orta boy soğuk sütlü bir kahve ve bir de maden suyu lütfen. Eh, Okej. Qa porositi? Ja, me mbra s'di. Qysh s'di? S'di se s'fol ke shqip, po në përveç shqipës sen tjetër s'di. Shqip, s'ke që ajo. Hec që të lema mu. Hec, Kush? merre këto. Hec. Me sh mirë fol ke. Urdhnoni. Bana orta boy soğuk sütlü bir kahve ve bir de maden suyu lütfen. Bëre me njeri me thu për bankomat za ke pare. S'ka porositi. Ja kur njetë se ti. Qysh bre kur njetë se di, pse ja coke? Thash të i në qef se jo se ti. Që ky flamuri me gjashtë ylla na ka myt krejt. Që unë shkoj? Shumë, shumë, djali, ne! Odje! Shumë, hec ti, ti e shaka ti. Kesh, kesh. Mirëdita. Bana orta boy soğuk sütlü bir kahve ve bir de maden suyu lütfen. Mehmet Kosova. Mehmet Kosova'yla ne demek istiyorsun? E, Mehmet, yes. And there. No, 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 no. Nermin e, Sen aptal mısın ya? Bana dizilerden oyunculardan bahsetme. Kahve getir. A, Arda Turan. Kenan Yıldız, İbrahim Tatlıses. Mua, A, va, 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 İbrahim. Mua. Aramam sormam bir daha yalvarsan bile Allah'a aramam. Aramam sormam bir daha. Ya yeter! Yeter artık aramam aramama. Zaten şarkı söylemeyi bilmiyorsunuz. Kahve yoksa tatlı bir şeyler var mı? Oh, oh, pe di që po tha. O, o, po lyp futboll me varë, m'ja kthy temas. Ma, bre, e, jo, e, tha diçka me tatlik, jo, po s'e mora vesh bash mirë. Tatlı, evet tatlı. Ee, ve bir de limonata lütfen. Po, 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 pe di që po tha. Tatli me limon po lyp, m'ja shtryth. Ka, që më isha din këta të huj tatli me limon, unë tatli veç për bajram, ho. Kam se, Var mı yok mu? më vara, po. A, a, apet e unë, apet që me mu, okej. A, a diçka, e, bjeri ujë, u- ujin krejt e pin. Po thua. Meyve suyu var mı? Edhe se vo, po bjeri. Sec, uj. Je, e, Je. uj. Qa po tha? E s'me marrë, ver, ver. Po ujin bre. Ya, Susun, susun. Bana bir şeyler getirin artık. Uj! Shlupa, shlupa. Je, Bitch! Bana bitch mi dedin sen? Bitch! bitch. E, e, mother, e, e dile me shampoksit beba, Tupa, tupa! Je, Siz deli misiniz ya? Gerçekten su mu getirdiniz bana? İçmiyorum. İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses, je, İbrahim Tatlıses. Mavi mavi masmavi Gözleri boncuk mavi Mavi! Bir gördüm aşık oldum O gelen kimin yari Mavi, mavi, wasma. Yeter! Oh, i gjujtën Luan ja qi. Mavi, mavi. Tatlıses. Git! Yes, yes. Hello, tu na tramu. Shpja bojta mëre me qiro. A me kum fol unë? So, so, so. Jo, o, so, qiro. A, a. Ai më tha 600. Jo, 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 shtrejtë, shtrejtë. Na, na, na. Nalto shumë. A, ja kum zhdyp edhe shumë ja kum zhdyp bile. E, halal, shyqyr. Fole unë me të 500 tha të fundit. Bravo! Ah, halal ku. A, e pas kesh dy. Ti na pas ke marrë qof, mëre? Unë e jeca pshurran të krejt. Ja, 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 s'po ec, ke lyp me një ortak, ec Po të këtu. shansën me ec më herët, se ece. Rri tash. Apet. Adam sandık vız çıktı, vıttırı vızdık adamlar. Temiz sandık vız çıktı, vıstırı vızdık adamlar. Vıstırı vızdık, vıstırı vızdık, vıstırı vızdık adamlar. E, djem, qysh kesh të thonë? 500 euro muji. Alla, Bash qështu. pa të kanë dhe shumë. Qa me bo tash? Po këshyre, djem, gjysën e shpenzimeve këto ujë, internet, e, thot, thash, rrym. Po? Gjysën e hjek pronari, gjysën. A, jo, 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 ka kry, ke, që, 100 euro. Social me shku me, me lyp ti. Po, do më thonë 100 euro që ai baba Dimri të hek. O, djem, a besaj edhe i trullaft ish ai pronari, foli me të janë ngulë, 400-300 janë zhypim shkirë. Pagojli. Pardon. Ee, bu su için ödemem gerekiyor mu? Ha? Bu su için ödemem gerekiyor mu? Eshref. Eşref mi? Eshref. Ku, ku, kush është Shrefi? O, njoni beqasi, filma në Turki, edhe në kollën femnat masijat. E, vesh pak, vesh pak, vesh pak. Qa po thute? Demek, nëse e merr vesh kjo, di kush është Shrefi, mirë mi vesh me këto, a qa? O, jo bre, po thash mos po asijet kjo me shefin. Ödemem gerekiyor mu yok mu? Ödemeyeceğim yoksa. Lingo, lingo, Je. shishele. A di çka? Merr me vesh ju me to, unë asë që mirë me ju. E, Eshref, e, Sultan Süleyman Teneçe'de Varreza Parking rahmetli. Je, e, Ya yeter artık. Gerçekten yeter artık ben çıldıracağım. Sizi sosyal medyada paylaşacağım. Ne kadar akılsız olduğunuzu herkes görecek. Allah'ım ya. Hoş geldiniz. Sorun nedir? Sorun mu ne? Sipariş almayı bilmiyorlardı. Kahve istedim getirmediler. Tatlı istedim getirmediler. Limonata istedim getirmediler. Sonunda da sadece su getirdiler. Ödemeyi bile yapamadım. Tamam çok pardon özür dileriz. İçecekler bizden. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Teşekkürler görüşürüz. Görüşürüz. Po shko, shko, shko. O, motrem. Ja na ke pështu, pasha zotin na pështove. Po, apo më kallzon qysh e dite që s'është shqiptare? TikTokere shumë e famshme. E ka qitë një TikTok me juve, ka shku që sen si të mujtë me marrë vesh. Po, na paska bot famë, na paska thynë rrojt. Ma, ma s'paguj ti. Ja. Unë se lash me pagu se një buhur me qikën. Ngomne, se du me fol diçka me juve. Ulno. Qu, qu, qu. Pa thot. O, ulno, ulno, te qu. Qu, qu. O, te qu, jo ulno poshtë. O, ajo mirë. Ngomne. Ju me Bobën keni fol për qira, po. E, Bobi ka arru m'ju kallzu që edhe 500 euro depozitet më mjerë. Çka? Shko, edhe 500 euro më jep një mund depozit. Po, more, Që ra sa se ju prishni, unë me qatë të pore krejt e ndreqi. More, more s'dina që, që të muj që është dina me pagujt kjo 500 euro. O, hiç s'o problem, që? Unë i kom 3 euro të gëcën, qëtu i krim punë, ja. Ua, unë e golje se kam që shpaguni, jo, mu me qëtë në 500 euro që. Po, veç pak, na kena fole babën tënd, jena marrë veshëm me të parin, vini me një parë të qiras. Qash, ti vje me të porin edhe i merr pare, tu kry kjo punë, s'ki E, tja. bre, a mu po më rritë zonën, a? Qale qaplini ju. Dhëm të thej, 500 euro më njerë, 500 euro, mu me qëtë në Po, ve- veç pak, na kena fole babën O, tënd, jena s'po më marrë intereson veshëm me bre, babën, vjen, 500 euro. ja, ja, se ta, ai ka Po, thënë 500 600 euro, vazhdo juve. 500 euro. Mos bërtet se i merr parët me të parin. 500, oj, jo, jo, na unë me babën tënd kam fol. Edhe 500 Jo, për depozitin. E parin ti jeni merr qirajën, go. Gazë. Hajde. Çfarë fëmi majmon. Sa thash e mirë, be dy herë ma hini shuplok. A djem, a që u fshim që të ftillojmë që na ka met edhe. Po, përse. Po thou kry, a? Pa, Hajde. Allah, hile 500 euro i bate. Po, be. Në qillum. Po, be, qillum, qysh jo 500 euro, qillojmë 5 euro. Çfarë 500? Ja, ty qillojmë 5 euro, mu më qillojmë 500 euro. Djem, a ecëm. A, valla shumë ecë. E me t'ja që i drynin dhe. Le qatë ku le qaty. Ama ku le qatë. Edhe që të le, edhe hecë. Ja, ja. Ha? Çka? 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 Se, se kam unë. More ty ta dhash, unë e këti ja dhash. Po, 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 di, ku kuleta? Jo, që aty s'është. Ku? Lule kuleta. Se, këshyrë në për xhepa? S'kam me kurgjë. Po këshyrë e po këshyrë. Ko, ko. Ko, ko. Fa. Na paske mund qofë, more. Oj, ljo. Tash ajo ta bjen Sultan Sulejmanin e parë, Sultan Sulejmanin e dytë, Kara Muratin. Osman Kozanin. Kush o ky? Po sillet njëri me Mercedes ashtu. Pse bre? Pa. A u lodh jam? Pa. Ja, ja. Pak, pak, çka pak. Pak. Kjo femna e më kom ardhë. Të mirë, po, paske. Po, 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 po. E ka ndodhë një keq kuptim. E jo, një, po një qenë. Një qenë ka ndodhë. Kjo turqisht na shqip ku qysh në meshën vesh. Po, s'po thom për ato. Jo, po, po. Diçka tjetër. Po kjo vetë kënoj, këno të në... Vëstërë vëzdëk? Vëstërë, vëstërë, vëstërë. E, djeme! Kuletat i keni ngatru. Kjo e ka marrë juve, ju e keni marrë të saj. Po. Jo, kafe s'është kuleta. Nuk e ki. Po i kena pi ato. Kena pi. Ja, ja. Jep, ja. Më pas kanë ngjitë. Kjo në shas dyna e sen ty. Ku jonë edhe 500 euro? Dhe 500 euro, qeroja, shtre. 500 s'ki. Hej. Që, që në. Oha, oha. Vëtërë, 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 vëtërë. Qo? Rolin e nanës, tezës, dhe sot ta kum lujt nanën e Unë nuk në ta lujt Jo, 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 po, kështu, personazhin në rolin e nanës. Besa ta kum lujt nanën e erë. Kur e vja kemi... Sa me po. Problem që të shumë.